Kandidati për deputeti Partisë Demokratike Ervin Saljani, në një takim me banorët e qytetit të Korçës, ka thënë se në 25 prill, Shqipëria do të përqafojë ndryshimin, Partinë Demokratike dhe programin e saj. Në këtë takim, Saljani ka thënë se të gjithë punonjësit e administratës publike, që janë përfshirë në fushatën zgjedhore e që shpërdorojnë detyrën, do të përballen me ligjin. Në një pjesë të madhe të lagjeve dhe të fshatrave, ku kemi shkuar këto ditë dende, shohim se si në pamundësi për paguar energjinë elektrike, qytetarët të cilët nuk marrin asnjë lekë dhe nuk kanë asnjë mundësi as për mbijetuar përveç shënimit në listat e dyqaneve apo marrjes në dyqane me listë, jetojnë prej 2 vitesh, prej 3 vitesh pa energji elektrike, sepse shteti ka braktisur. Ashtu siç në fakt tani në këto momente dhe deri në 25 prill çdo qytetar e ka braktisur Partinë Socialiste. E ka praktisur një sekt i cili nuk e shkujtesur për interesat e qytetarëve. Të gjitha ata që abuzojnë me detyrën, të gjitha ata që përdorin politikisht funksionin që kanë marrë me taksat e qytetarëve shqiptarë, do të përballen me ligjin siç po përballen duke quar në strukturën e posaçme antikorrupsion. Këto zgjedhje e ndajnë dy botë. Botën e atyre që janë pasuruar dhe kanë miruar gjithë pjesën tjetër dhe botën e njerëzve të lirë, e njerëzve punëtorë, e njerëzve që me mundësit e pakta që u ka krijuar dhe me pa mundësit madje që u ka krijuar kjo qeveri kanë bërë të pa mundur për të kontribuar për familjet e veta, për të kontribuar për shtetin, për të kontribuar për Shqiprinë. Unë angazhohem se do të jem në shërbim të qarkut të Korçës dhe ky është privilegji më i madh që më kanë dhënë qytetarët korçar, është shprehur ndër të tjera kandidati Saljani.